Është bërë me dijetje nga gazetarja kronikës së Zez Anila Hoxha se Ervis Martinaj ka një pasuri prej rreth 600 milion euro. Ervis Martinaj llogaritë se nga bota e errët vendosi një pasuri gati 600 milion euro, shkruan gazetarja. 40 vjeçari ka qenë dominant në fushën e basteve dhe lojrave të fatit në Shqipëri për një kohë të gjatë, jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethe. Martinaj është i akuzuar për disa ngjarje që kanë tronditur vendin dhe konsiderohet si një nga njerëzit më të rrezikshëm në Shqipëri. Një nga ngjarjet e fundit, ku ai u përmend, është masakra e ndodhur në Ish Blok më 4 tetor 2018. Së fundmi, emri i tij është përmendur edhe nga vrasësi me pagesë, Nuridin Dumani, I cili për drejtsinë shqiptare ka rrëfyer se ky fundit I kishte ofruar 500.000 euro për eliminimin e Ndrit Dokles, numri 2 të bandës së Durrësit.